Përshëndetje zonë dhe zotëri, ju flas drejt për drejt nga studio Infomagazinës të Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku, do jem me ju gjatë minutave. Në vazhdim, shkojmë me zhvillimet kryesore që shënuan ditën. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa do t'jetë para deputetëve në 2 interpelanca, njëra në lidhje me situatën e krijuar në Mitrovic dhe tjetra në lidhje me sigurimet shëndetësore. Një vendim i tillë u mor në kryesi sot. Ambasada e SBA se përshëndeti marrëveshjen për rënimin e murit. Goran Rakić është zotuar se nesër do të fillojë ndërtimi i një strukture të re prej betoni në shëtitore prej 70 centimetrave. Rreth gjysmë milioni rumun po vazhdojnë protestojnë në Bukuresht edhe pse qeveria anulloi ligjin për shfaqsim të disa zyrtarëve për korrupsion, ata nuk po besojnë se ekzekutivi do ta mbajë premtimin. Për situatën në veri të vendit krijuar pas rënimit të murit dhe mbi atë se si do të veprohet më tutje, sot do të debatojmë edhe më tutje në Infomagazinë pjesën më të madhe të këtij edicioni. Do jem bashkë me zotin Faruk Mujka nga radhë televizjes Vetvendosje dhe Safet Kamberi nga Lidhja Demokratike e Kosovës si përfaqësues lokal, por do kemi edhe ministrin Ferat Shala në një lidhje të drejtë për ta inkorporuar në pjesën e debatit se si u mor vendimi dhe si do të procedohet më tutje. Dhe mu për murin sot është diskutuar edhe në Kuvendin e Kosovës në takimin e radhës të kryesisë, aty ku u mor vendimi që kryeministri i vendit t'ju përgjigjet deputetëve në 2 interpelanca të ndryshme. Dhe njëra mu ka të bëjë me situatën e krijuar në veri të Kosovës, pra pas vendimit për rënimin e murit, tjetra ka të bëjë me sigurimet shëndetësore. Çfarë ndodhi sot në kryesinë e Kuvendit të Kosovës, cilat ishin momentet kryesore? Ndjekim bashkë nëpërmjet kësaj kronike. Për gjithçka që ndodhi ditëve të fundit në veri të Mitrovicës, të enjtën kryeministri Isa Mustafa do të raportoj para deputetëve të Kuvendit të Kosovës. Ky vendim u mor në mbledhjen e kryesisë që u mbajt të hënën. Pas saj, kryetari i Kuvendit Kadri Veseli tha se mure ndarse nuk do të ketë më në Kosovë. Ndërkaq paralajmërimi i serbëve për ndërtimin e një muri tjetër në atë pjesë të vendit, sipas tij është vetëm provokim. Do të kemi një projekt të ri, marrëveshje dhe me leje të plot institucionet të Republikës Kosovës, do të duke përfshirë pushtetin qendror dhe pushtetin lokal, projekt i cili është dinjitos si shëtitore. E shefi i grupit parlamentar të AAK-s Pa Lekaj tha se rrëzimi i murit është mirë që u bë, por shtoi se në rezolut thuhet se rivitalizimi i urës duhet të bëhet siç ka qenë më 1998-99. Mendoj që është edhe një gabim shumë i madh në marrëveshjen, sepse nuk është dashur që të bëhet dialog për murin, sepse është rezoluta e Kuvendit dhe qeveria është dashur që të implementoj me përpikëri rezolutën e Kuvendit. Të gjitha këto zhvillime, deputeti i Vetvendosjes Driton Çaushi po i sheh si shumë shqetësuese. Ajo që po ndodh në ditët e fundit është vetëm një manipulim i opinionit publik, për shkak se po zhvillohet një cirk, megjithatë të gjithë e dim tani më që nesër do të fillon ndërtimi i një muri të ri. Kjo legjislaturë, e cila po ballafaqohet me murin, trenin, asociacionin e demarkacionin, sipas Ismet Beqirit të LDK-s, ka pasur punën më të vështirë ndonjëherë. Formimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe, konform marrëveshjes, po në bazë të vendimit të Gjykatës Kushtetuese të Republikës Kosovës. Ndërkëse sa i përket të demarkacionit, është po ashtu një obligim, ne kemi thonë vazhdimisht që është kriteri pa drejt, pa ekziston si kriter dhe s'mund ta heqim tash ne. Po të ejtën deputetët do të debatojnë edhe për transformimin e FSK-s në ushtri, që sipas Beqirit pa ndihmën e NATO-s dhe SBA-s nuk do të bëhet. Mirë po për kryeparlamentarin një gjë e tillë është realitet. Ushtria e Kosovës është një realitet i cili vetëm dita pritet se ndodh. Po atë që nuk do ta bëjmë, nuk do t'ia prishim heshin, e kësaj vendimarrje e cila do të shkon partneritet me Bashkinë Ndërkombëtare. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës këtu në Prishtinë, që së bashku me Bashkimin Evropian ishin pa lehtësuese në nënshkrimin e marrëveshjes për rrëzimin e murit në veri të Kosovës, ka dërguar një deklaratë për media ku thotë se bashkëpunimi i gjitha palëve gjithmonë rezulton me arritje të shumta.
Në komunikatën e ambasadës thuhet se marrëveshja e arritur do të rezultojë me ndërtimin e një zone të bukur për këmbësor që përmbush marrëveshjen e 2015 për lirinë e lëvizjes për gjithë njerëzit e Kosovës. Ambasada ka përgëzuar edhe individualisht ministrin e mjedisit dhe planifikimit hapësindor Ferat Shalën dhe kryetarin e Mitrovicës së Veriut Goran Rakić. Goran Rakić, kryetari i Mitrovicës së Veriut, ka njoftuar se nesër do të fillojë ndërtimi një strukture të re të fortë betoni në vend të murit i cili u largua të dielën. Rakić tha për televizionin e Serbisë se struktura e re mbështetëse do të ketë lartësi prej 70 cm dhe një gjerësi prej 120 cm, kurse do të garantojë plotësisht sigurinë e qytetarëve të komunës së Mitrovicës së Veriut. Muri ndërtuar gjatë dhjetorit vitit të shkuar u rënua dje pas një marrëveshje të arritur në mes të qeverisë së Kosovës dhe Rakićit në ndërmjetësimin e bashkësisë ndërkombëtare. E gazeta britanike The Independent ka shkruar një artikull ku bën krahasimin mes murit të shumë përfolur që presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump e ka ndërmend të ndërtojë në kufi me Meksikën dhe murit ilegal që të dielën u rënua në zonën e Mitrovicës së Veriut. Një artikull thuhet se derisa Trump ndërton mur, një fshat në Europë po i rrëzon ato. Dhe sipas gazetës, një mur betoni në Mitrovicë, në qytetin verior të Kosovës, që ka provokuar tensione mes Kosovës dhe fqinjet të saj. Serbisë është rrëzuar pas një marrëveshje në mes të qeverisë dhe pakicës serbe në Kosovë, lehtësuar nga Bashkimi Evropian dhe ambasada amerikane në Kosovë. Gjithashtu në artikull shkruan se kohëve të fundit u ndezën tensionet mes të Kosovës dhe Serbisë, pasi që një tren me mesazhe provokuese për shtetin e ri tentoi të futej në Kosovë ilegalisht. Por si ndodhi të rënohet muri në pjesën veriore të Mitrovicës, më shumë se një muaj e gjysmë që nga momenti kur ndërtuaj kush ishin palët vendimarrëse në një proces të tillë dhe si ngjau puna në terren. Ne marrim vesh nëpërmjet kësaj kronike. Është mëngjesi i fundit kur në veri të Mitrovicës mund të shihet muri i madh që konsiderohej si ndarës. Për këtë strukturë prej betoni që serbët në veri të qytetit e ngritën ilegalisht, tash 2 muaj të dielën nisi numrimi prapa. Para se të nisë shkatrimi, drejtuesit e eskavatorëve që u paguan veçmas për të prishur murin u kujdesën që mjetet e rënda t'i furnizojnë mirë. Me këto makineri edhe u nisën drejt kryerjes së detyrës që e kishin për këtë 5 shkurt. Krismat që nxirrnin goditjet në beton zgjuan vëmendjen e shumë kujt nëpër balkone, e plot të tjerë sodisnin nga toka, derisa njësitë speciale të policisë qëndronin anash. Qytetarët këndëjpari, që janë shumicë serbe, shprehen të lumtur se erdhi dita të rënohet muri famkeq, por dhe ndërtimi i shëtitores së Mitrovicës veriore. Kjo sipas kujdisë arritur në orët e para të mëngjesit të së shtunës. Për të arritur një farë paqeje, neve na duhet që ky mur të rënohet, por pastaj duhet të vendosen talesa tjetër për sigurimin e shëtitores. Por ta them të vërtetën, i gjithë ky aksion nuk është asgjë i veçantë. Unë jam kosovar dhe jetoj që 66 vjet në Mitrovicë, kurse kam menduar se në ky qytet kaq të veçantë do të ketë mur. Por tani është e rëndësishme që kemi zonën e kombësorëve dhe aty nuk kalojnë makinat, derisa liria e lëvizjes së njerëzve nuk rrezikohet. Krejt ajo që ngjante këndej urës nuk mund të përjetohej nga afër nga banorët e jugut pasi që forcat e rendit gjatë rënimit bën kontrolla dhe në masë të madhe e ndaluan lëvizjen e njerëzve. E kjo do të jetë mbasi ndalesa e fundit e tillë të paktën sipas Natalja Apostolova, përfaqësuese BE-s për Kosovë. Ajo pa lajmëruar fare u shfaq të inspektoj punimet e shkatrimit të murit. Hapja e urës do të bëhet së shpejti dhe ne po i ndërmarrim hapat që duhet bërë rreth kësaj çështje, kështu që hapja të ndodhë në të ardhmen e afërt. Ju siguroj se krejt ky projekt do të jetë sheshi më i mirë në Kosovë. Apostolova bëri thirrje që sa më shpejt të fillojnë veprimet konkrete për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, të cilit organizëm ajo i referua me termin serb zajednica. Diplomatja bullgare që më i lartë u i dina arritur me spalve në zyrën e saj të shtunën në mëngjes për rikonfigurimin e krejt hapësirës sa kalon nga ura hibrid në veri të qytetit të Mitrovicës. Ju siguroj se nuk do të ketë më mure, do të jetë aty një strukturë betoni që do e mbrojë shëtitoren nga rreziqet e aksidenteve me vetura, por e gjitha do të duket kaq bukur. Se sa vërtet kjo do të jetë e bukur, mbetet të shihet.
Kjo dhe pjesë tjera rrjedhin nga marrëveshja e firmosur nga krerë shtetëror komunale ndërkombëtar. Pas shkatrimit të murit, ujdia e re nisi implementuari në terren me punime konkrete të martën e 7 shkurtit. Në zotri ju, rikujtoj edhe njëherë se i gjithë edicioni sot në Infomagazines do i kushtohet të këtij zhvillimi pas pak Ferat Shala, ministri mjedizit nga një lidhje drejt për drejt dhe zotri Safet Kamberi nga Lidhja Demokratike e Kosovës e Faruk Mujka nga vetëvendosja nga pushteti lokal për të marrë opinionin e tyre lidhur me një zhvillim që ka trazuar opinionin publik për më shumë se për rreth 2 muaj nëse nuk gaboj. Po cili është backgroundi në fakt i një muri të tillë të ndërtuar në pjesën veriore të Mitrovicës, i cili u rënua një ditë më parë, kur ishin bërë paralajmërimet e para se mund të ndërtohej një mur në Mitrovicë që nga momenti kur Kosova ishte shpallur, Kosova në fakt ishte shtiruar nga Jugoslavia në vitin 1999 dhe në fakt si erdhi deri tek momenti që një mur në pjesën veriore të Mitrovicës të jetë në tryezë diskutimesh mes palëve se të rënohet ose jo. Marrim vesh nëpërmjet kësaj kronike. Për 2 muaj një mur befasues pak përtej cepit verior të urës së Ibrit e trazoi Mitrovicën së qytet, Prishtinën së kryeqendër të shtetit dhe Brukselis së ndërmjetës në dialogun Kosovë-Serbi. Por të dielën ai u rënua pas një marrëveshje të qeverisë së Kosovës me pushtetin lokal në veri të Mitrovicës. Këtë ujdi e garantuan evropianët e amerikanët. Struktura prej betoni mbiu pa plan më 6 dhjetor dhe u bë temë kryesore politikës vendore. Shqiptarët menduan që serbët po e bëjnë atë për ta ndarë qytetin. Kjo pjesë e ndjeshme e Mitrovicës ka qenë ndaluar për qarkullim të lirë gjatë gjithë pas luftës pothuajse. Nga 2011 këndej ura ishte bllokuar fizikisht me një masë të madhe dhe e gurësh, duke izoluar veriun serb me jugun shqiptar. Por situata me pengesa ka mundur të jetë më e rëndë qysh më 2001. Atëherë kishte plane serioze për të ndërtuar një mur për një mend ndarës që sponsorizoi nga ndërkombëtarët. Në fakt gazetarët Garantina Krajan e Biçena kishin arritur të zbulonin një plan sekret të huajve për këtë punë. Dhe ai parashihte ndërtimin e jo 1, por 4 mureve në jug të qytetit. Ata do duhet të ishin deri në 2 metra gjysmë lartësi dhe me parmak përmbi. Sipas artikullit që ishte botuar më 30 maj të 2001-shës, pengesat do bëheshin për të kontrolluar turmat që mësyenin veriu nga jugu. Vendimin për mure kishte nënshkruar komandanti atëhershëm i brigadës multietnike të KFOR-it për veri Erik Karnaud dhe ishte dërguar në adresë të shefit rajonal të UNIK-ut Gerard Fischer. Lajmi pa ta caruar shqiptarët të cilët edhe paraprakesh bënin protesta kryesisht e ura. Ata pengoheshin të kalënin në veri nga KFOR-i që mbronte hermetikisht urën përtej se cilës ishin të ashtu quajturit rojat e urës. Si përfundim, murët nuk ishin bërë e Mitrovica nuk u nda me kësi pengesa. Për 10 vjet më vonë, qyteti u bllokua në urën e Ibrit kur serbët hodhen aty shumë dhe edhe gur. Kjo ndodhi pas tentimit të Prishtinës për të marrë nën kontroll veriun dhe pikat kufitare në Jarinj e Bërnjak. Barrikadat mbetën deri në natën mes 17 e 18 qershorit 2014. Mitrovica ishte zgjuar pa këtë blokadë e banorët e jugut po gëzoheshin. Knaqësi është pjesa janë, është pjesa veriore, gjithë për 10 neve në ka taku. Por as pas kësaj, ura nuk u hap. Serbët të prirë nga përfaqësuesit e tyre të zgjedhur me ligjet e Kosovës improvizuan këtu një park të cilën e quajtën të paqes. Ai u bë temë veçantë bisedimeve të Brukselit mes Edita Tahirit e Marko Zhuriçit. Palët u morën vesh që me plane para të Evropës të bëhet revitalizimi i urës dhe krejt hapësirës përreth. Punët për këtë nisën me një vit vonesë. Ndërsa tani janë para përfundimit dhe gjendja pritet të normalizohet krejtësisht më 20 janar. Ky zhvillim sipas shefës së Brukselit në Prishtinë Natalja Apostolova do ta bëjë Mitrovicën një qytet të bashkuar. Por me murin e ri, zorë se do t'jetë kështu, ose të paktën në aspektin vizual, një pengesë betoni do të ekzistojë. Në këtem drejt për drejt, në studion e Infomagazines për prezentuar panelistët ftuarit e mi në debat është Safet Kamberi, kryetar i LDK-s në Mitrovicë, degan Mitrovicë, zoti Kamberi, mirë se erdhe në studion e Infomagazines. Zoti Faruk Mujka, që është kryetari vetëvendosjes degan Mitrovicë dhe nën kryetari komunës së Mitrovicës së Jugut, zoti Mujka, mirë se erdhe në studion. Mirë se erdhe. Dhe para se të nisim debatin, e ka përcej me lidhjen tek Shkodran nga Iraku, gazetari i KlanKosovës, i cili do zhvilloj një bisedë
me Ministrin e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor Ferat Shala, i cili ishte i angazhuar mu lidhur me çështjen e murit, lidhur me rënimin e një muri që ndodhi një ditë më parë, por tani më paralajmërohet një mur tjetër nga kryetari i Mitrovicës së Veriut, Goran Rakić, cili është shpjegimi i qeverisë së Kosovës nëpërmjet ministrit. Te kaloj lidhen tek Shkodrani, lidha për juve. Faleminderit shumë Kushtrim, përshëndetje këtu nga ambientet e Ministrisë së Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor. Siç e thatë pra edhe ju, jemi këtu me ministrin zotin Ferat Shala. Zoti Shala, faleminderit që na keni pritur ta zhvillojmë këtë intervistë. Faleminderit shumë që keni gjetur kohë që jemi në këtë mbrëmje bashkërisht. I nderuar tani me punimet vetëm se i kemi parë që kanë filluar dhe është rrëzuar muri. Qysh po vazhdohet tani me ato? Çfarë po bëhet më saktë në veri? A ka përfunduar i tërë procesi i demolimit të murit dhe çfarë do ndodhë në ditët e ardhshme? Po tani më veç është pjesa e implementimit marrëveshjes duke u realizuar dhe mund të themi me kënaqësi dhe respektin më të madh se gjithçka po shkon sipas planit, gjithçka po shkon sipas marrëveshjes, gjithçka po shkon sipas asaj që tashmë është ligjore, gjithçka është duke u zbatuar sipas rregullatives dhe planeve të miratuara në marrëveshje dhe të kaluara përmes procedurave legale të pushtetit lokal, Ministrisë së Veriut dhe përmes instancave tjera të nivelit qendror. Unë për shku me qenë se po përmendin dy herë marrëveshjen. Çka parashet marrëveshja? Me u rikujtu shikues dhe marrëveshjen. Marrëveshja parashet gjithë hapat operacional dhe juridik të rënimit të objektit pa leje muri që ka qenë, pastrimit të zonës dhe parashet hapat operacional të miratimit të planit të ri, i cilat po ashtu kanë kaluar tashmë, dhe zbatimin e projektit të miratuar nga instancat vendore, shtetërisht dhe institucionalisht, dhe implementimin e projektit për rregullimin e sheshit në atë pjesë të qytetit. A është parashit dhe një muri tjetër në vend këtij tash? Kjo pyetje sot gjatë ditës është përsëritur disa herë dhe unë mund të them me përgjegjësi të plotë që nuk do të ketë muri më. Muri është pjesë e kaluarës, ne po mendojmë, po veprojmë dhe po punojmë që ajo zonë të jetë zonë shëtitore, shesh, me gjitha objektet përcjellëse shërbyese, me staz biciklistës ose shteg biciklistësh, me shteg për siguri, me shteg këmbësor që lidhet të dy pjesët e zonave të qytetit, me shteg për automjete, të ndihmës së parë, të ndihmës së shpejtë, zjarr fiksve kështu me radhë, me qasje në rrugën tjetër në krahun e majt të sheshit për të depërtuar në pjesën qendrore të Mitrovicës së Veriut dhe një rrugë moderne të ndërtuar tashmë në fazën finale që i lidh kryeën e Vitakut, e lidh Mitrovicën e Veriut, e lidh Mitrovicën e Jugut dhe e lidh lagjën e Bosnjakëve. Pra një kompozicion infrastrukturor i hartuar, një pjesë nga Bashkimi Evropian dhe një pjesë tash nga pushteti lokal i pjesës veriore qytetit dhe i miratuar në gjitha instancat e nivelit qendror, gjithsesi Ministria e Pushtetit Lokal në Republikën e Kosovës dhe Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor, sipas shkallëve dhe rrugëve që i parasheh ligji jonë. Pse serbët po thonë që duhet të ketë një mur të ri? Çështja e interpretimit e qarqeve të caktuara është çështje tjetër, por ato nuk do të ketë mur, do të ketë thash objekte tjera, do të ketë vaza të betonta të ngritura 40 cm niveli parë dhe 70 maksimali niveli dytë, që këto do të jenë për lule dhe asgjë tjetër, dhe kjo është pjesë e çdo sheshi, komponente e çdo sheshi në zonën ku realisht është rrethullimi dhe nuk do të ketë as nevojë as qasje tjetër dhe në një farë forme këto janë pjesë e sheshit në siguri të rrethullimit, në mënyrë që këmbësorët të lëvizin të dy anë të rrethit, në shtegjet për këmbësor, në shtigjet për biciklistë, në stazat ose shtigjet tjera që janë pjesë përbërëse e projektit. Pas rrugë atëherë për skaj sheshit përpijet me shku nëpërmes Mitrovicës veriore, nga rrethi me shku përpijet? Nga rrethi në krahun e majt, me njëherë vazhdon rruga që është legale, është e projektuar dhe është e miratuar nga pushteti lokal, ndërsa në pjesën e djathtë të rrethullimit nëse shkojmë nga jugu do të kemi hyrjen ose portën për këmbësor që është 9 metra e ndërprejer për makina, por me pajisje hidraulike metalore, sikur që shikim të sheshi, jo në Tereza, te Grandja, po sheshe tjera që janë në çdo vend të botës, në vend
ku ka sheshe, do thotë automjetet janë të ndaluara të hynë dhe është përdore njëta metodologji e projektimit, njëta praktike e projektimit, njëta mënyrë e menaxhimit e kështu me radhë. A jeni duke i mbikëqyrë tani punimet aty? Në mënyrë absolute. Sa keni me mbikëqyrë vazhdimisht? Në mënyrë absolute jemi në koordinim plot me gjitha nivelet e pushtetit lokal të komunës së Mitrovicës Veriut dhe nuk kemi asnjë shenjë për diçka jo të mirë, për mosbatim. Ata tashmë janë të pajisur me gjithë dokumentacionin zyrtar, me leje të ndërtimit. Ta ndryshojnë planin? Jo, është e shkruar plani, është i nënshkruar plani, është i dakorduar plani, është debatuar gjatë për dizajnin dhe për planin dhe nuk ka asnjë arsye as qëllim që kjo punë të lëvizë tashmë. Me fol pak për momentin ose për negociatat që keni zhvilluar. Ku janë zhvilluar dhe sa kanë zgjatur negociatat mes juve dhe përfaqësuesve serb të komunës Veriut? Padoshëm në detale, negociatat janë zhvilluar disa ditë dhe më thënë më shumë se një javë, rresht dhe më thonë që janë dhjetra orë dhe disa net të gjata të diskutimeve për secilin element të sheshit, të zgjidhjeve urbane, të rrugëve, të shtegjeve, për këmbësor, për biciklist, për shëtitore e kështu me radhë. Dhe të gjitha këto takime janë mbajtur në institucionet e Republikës Kosovë, gjithsesi në zyrën e kryeministit Isa Mustafa dhe këtu falenderoj gjithë ekipet punuese të zyrës së kryeministrit, të ministrisë administratës publike, Ministrisë së Mjedisit, planifikimit hapësinor, partnerët që ishin gjithmonë me ne, zyra amerikane me ambasadorin Dëllavy, zyra bashkimit evropian me zonjën ambasadore, dhe pastaj përfaqësues të pushtetit lokal të Mitrovicës me zotin Rakeq dhe ekipi tjetër, zëvendës kryeministri i qeverisë Kosovës, Stajanović e kështu me radhë, dhe normal ekipi i Ministrisë së Mjedisit udhëheqën nga unë dhe bashkë me ekipe tjera profesionale dhe teknike. A ka përmend ju ndonjëherë zoti Rakeq se muri do të jetë i gjatë 70 cm dhe i gjerë 1 metër e 20 cm? Nga se kështu tani po thot. Shqo, ne mund t'ja dham emrin si dush, por ato janë vazat beton të lulesh në 2 nivele, të precizuar edhe në projekt, me dimensionet sakta dhe nuk mund të themi që... A është muri kjo apo nuk është muri, nuk është muri. Se ai ka thënë që për shkak të sigurisë, për një siguri qytetarë që mos më kalon beturat, vetë një muri. Nuk ka muri, nuk do të ketë muri. Aty ku ka qenë muri tash është shteg biciklistësh, që i lidh krojën e Vitakut me lozën e Bosnjanit. Pak më knej do të ketë shteg sigurisë, shteg këmbësorësh, vazo lulesh. Vazat kanë qenë të ndërprera apo të lidhura në një pjesë të caktuar të terrenit. Pjesën ku mbulohet rreth rrotullimi do të jenë të mbuluara vaza kontinuale të lidhura të betonta, është e vërtetë kjo. Po do të thonë që janë një lloj muri këtu me gjithë të vaza. Janë vaza, nëse ashtu kemi muri gjun. Asnjë element teknik nuk të jap që ajo është muri. Asnjë element teknik, as shkencor nuk thotë që është muri. Sot në gjitha sheshet e qyteteve tona janë qasje të rezervuara kur hyhet atje. Në gjitha sheshet tona kemi vaza të betonta, vaza të drujta apo vaza tjera. A mund të kalohet nëpërmjet vazave apo jo? Jo, nuk mund të kalohet në rreth rrotullim, sepse ai është rreth rrotullim. Pjesa ku janë vazat është pjesë e rreth rrotullimit. Dhe ne sot as në rreth rrotullimit në qendër Prishtinës nuk kalojmë në të dy krahat. Në të dy krahet e rreth rrotullimit, kjo është punë shkence, kjo punë teknike, kjo punë funksionaliteti, mund të kalohet dhe ka shteg këmbësorësh. Në të dy krahet rreth rrotullimit. Në rreth rrotullim nuk ka mundësi me pas rrugë përmes rreth rrotullimit, sepse nuk lejohet as me ligj, as me kritere teknike, as urbanistike, as kurfare. Pra, duhet t'jeken këto paragjykime, këto tendenca, këto prejudikime që janë thjesht çështje e tendencave caktuara. Pra, ai është plan në harmoni të plotë me planin që ka hartuar Bashkimi Evropian për urën, dhe kjo është pjesë vazhduese e këtij plani dhe integrim i të dy planeve, i të dy qyteteve, i të dy rrugëve, i urës e kështu me radhë. Pra, është harmoni të plotë, me kriteret njëjta, me standardet njëjta teknike, me një legalitet për herë të parë, me leje ndërtimi, që deri me tani nuk kanë qenë. Ndërkohë që më kthy edhe një herë çështjes së negociatave, çu keni arritur me i bin serbë që ata vetë ju me demoluat mur? Shiqet, është vërtet që negociatat nuk kanë qenë të lehta, por e rëndësishme është që kemi arritur, thash. Pa u rikthy me ato, me ndihmën e gjithë atyre që ishin prezent ato, me ndihmën e partnerëve, me ndihmën e qendrimit. Çelësi kryesor ka qenë dhe mbetet.
ka qenë dhe mbetet zbatueshmëria dhe funksionalizimi i ligjit. Ata kanë ditë që përgojnë kundër ligjit, pra. Megjithatë, unë nuk do më kthy çka kanë ditë, çka s'kan ditë. Ata kanë ditë dhe e dinë që janë pajtu dhe janë të informuar që ai objekt ka qenë pa leje, ai objekt ka qenë pa plan, ajo zonë s'ka pas plan. Dhe është tepër e rëndësishme që me marrëveshje, me dialog, pa më parasysh lodhjen, kohën, gjitha ato, ne kemi zgjedhur një problem jashtëzakonisht. Garanca e kryesore, garanca e përfaqësuesve kryesor që kanë qenë kryeministrit, pastaj ambasadorëve, zonës Apostollova apo cilat që i ka bind serbët. Sigurisht, secili element, secili faktor, secili fakt, se dokumentim i argumenteve dhe kundërargumenteve është shëshit mirë, është bazuar mirë, është analizuar mirë dhe janë gjetë përparësitë dhe të gjitha palët kanë pas një synim, të gjendet zgjidhje e pranueshme brenda legjislacionit të Republikës Kosovës. Ky ka qenë edhe misioni dhe qëllimi ynë dhe unë jam i bindur që sot kemi një zgjidhje legjislative, një zgjidhje urbanistike, kemi objekte, kemi për herë të parë projekti miratohet në asamblenë komunale me unanimitet plot nga asamblejistët të gjithë komuniteteve ato dhe i kalon gjitha procedurat legale. Kur të Shala ka pasur ndonjë, si më thënë, ndonjë kompenzim tjetër ose çka kanë përfituar serbët për të tërhequr nga ai muri, për ta rrëzuar? Serbët dhe shqiptarët, të gjithë ata që jetojnë në Mitrovic, si të nivelit qendror dhe lokal, po edhe partnerët kanë fituar një plan urbanistik, kanë fituar një zonë të qarkullimit lirë, kanë fituar një zonë pa simbole, pa synonime, pa prejudikime të këqijat, ndarat, mentaliteteve. Pra kemi fituar një projekt të harmonizuar me rregullativen ligjore, të shfrytzuar maksimalisht dhe një projekt që çon mesazh uniteti, bashkimi, lëvizjes lirë, një projekt i cili nuk jep asnjë shenjë që ka diçka të keqe të papranueshme. Një projekt shumë social, një projekt shumë atraktiv i pranueshëm me gjithë komponentët që e përshtatkojnë ata ose e përcjellin atë. Në opinionin e opozitë thuhet se megjithatë sigurisht që pala kosovare ka lëshuar për diku tjetër për këtë çështje. Në asnjë moment, në asnjë sekond, sa unë i kam udhëhequr dhe gjitha takimet kam qenë ato, nuk ka pasur asnjë lloj teme tjetër. Të tjerat janë krejt spekulime, të tjerat janë krejt insinuata të caktuara. Vetëm muri ka qenë. Jo vetëm muri, vetëm muri, po projekti i sheshit, largimi i murit dhe lidhja e këtij projektit sheshit me projektin e Bashkimit Evropian, pra harmonizimi i kritereve ndërtimore, planifikuese, urbanistike me tërë pjesën që pse ne deri në atë pikë ku kemi diskutuar të muri, kemi një projekt të miratuar para finalizimin nga Bashkimi Evropian dhe tash fillon projekti tjetër dhe këtu dashur edhe debat, edhe konsulencë, edhe profesionalizëm, edhe shkencë që me po këto komponente teknike dhe inxhinierike të harmonizohen me pjesën tjetër të projektit. Dhe këtë për fund, cili ka qenë roli i kryeministit Mustafa në këto negociata dhe i kryenegociatorës zonës Edita Tahiri? Kryeministi Mustafa ka pas rolin vendimtar, kyç, barc, ne jemi pjesë e qeverisë, unë jam ministri dhe realisht i tërë procesi u zhvillu në zyrën e kryeministit, me dijenin e tij, me informacione të plota në çdo sekond, çdo moment, edhe kur ka qenë këtu dhe kur s'ka qenë, në koordinim plot me kryetarin e Kuvendit të Republikës Kosovës dhe në koordinim të plot me presidentin e Republikës të vendit. Pra gjithçka ka qenë edhe horizontalisht dhe vertikalisht në harmoni me kushtetutën dhe me ligjet tona. Sa për këtë zonës Tahiri? Zona Tahiri nuk ka qenë pjesë e procesit sepse kjo kanë qenë procesi brendshëm i dialogut dhe nuk është pa arsyeshme që të mirret me këtë problematikë. Dhe këtë fare në fund nëse nuk e kishin rrëzuar vetë serbët, a keni pas planin me rënu si ministri? Po, është e vërtet. Tash nuk do doja më kthy, por ne kemi pas gjithçka të përgatitur, është më herët dhe plani i rënimit ka qenë i gatshëm. Faleminderit shumë Shala. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë dhe ju shikuesë nderuar që na ndoqën, ndërkohë që kushtim tani ka linjen tek ju këtu nga Ministria e Mjedisit të Planifikimit Hapësinor. Faleminderit Shkodran për intervistën me ministrin, me zotin Ferat Shala, i cili dha detaje të hollësishme në fakt se si ka rrjedhur gjithë operacioni dhe për çfarë ka qenë e gatshme qeveria e Kosovës, çfarë gatishmërie kanë qenë institucionet e Kosovës, nëse nuk do bëjë rënimi nga vetë pjesa e komunës.
komunës së Mitrovicës së Veriut. Unë në këto momente do e vazhdoj debatin në studio me zotin Faruk Mujka dhe zotin Safet Kamberi, cilët i kam mysafir në infomagazin sot. Zotin Mujka, fillimisht reagimin tuaj për ato që ndodhi një ditë më parë muri, u rënua me iniciativë të vetë komunës së Mitrovicës së Veriut. A është një lajmi mirë ky çfarë ndodhi një ditë më parë? Po, lajmi mirë është ne gjatë të kohës kemi kërkuar që ky mur ilegal të rënohet nga vetë ata të cilët e kanë ndërtuar. Do me thonë o nga strukturat paralele të Serbisë, apo nga vetë zyrtarët e komunës veriore, apo nga Goran Rakiqi, në mënyrë që mos kemi tensionim të situatës në mbarë qytetin dhe kjo ka ndodhë. Normalisht që dëshira jonë është që mos ketë mure tjera pas kësaj dhe unë shpresoj se ashtu do tjetë mirë, po nga vetë... Keni dyshime? Nëse i referohemi po edhe qëndrimit të zotit Rakish, fillimisht paralajmërimit ti si do ketë një strukturë 70 cm dhe me gjerësi 120 cm, i cili do garantoj plotësisht sigurinë e qytetarëve të komunës së Mitrovicës së Veriut, sipas deklaratës së zotit Rakish. Ndërkohë ministri Ferat Shala pak momente më parë tha se do jenë vazot betonit me një farë forme, por ajo nuk do jetë një mur. Si e shihni këtë? Gjua popullore kësaj thot Ali Hoxha Hoxhalia. Kjo është urë. Se si do të quajmë mur, si do të quajmë nga aspekti estetik, kjo në vartë edhe nga i cilë e jep shpjegimin. Po, unë i kam një dy çështje këtu pak problematike, cilët nuk po muna mi kuptu nga vetë ministri, sepse ura vjetër, ura ilegale, ka qenë në kundërshtim me zgjidhjen urbanistike dhe planin urbanistik. Dhe tash... Muri, për arsyes pas... Muri i vjetër, nëso ky... Muri i ri, apo nuk po qutë muri, po vazne të betonit, thot është në përputhje të plot me zgjidhjet urbanistike. Më falni, kush i bëri këto zgjidhje urbanistike? Unë nuk e po ashtu asnjë arkitekt aty, që ishte i pranishëm, dhe një zgjidhje urbanistike, e cila i përshtatet planit urbanistik, i ka disa hapa. Punohet projekti, jo me fjalë, po qitet në letër, mande shkon një diskutim publik, mande ai pranohet në kuvendet respektive, dhe atëherë mund të themi që kemi një zgjidhje urbanistike, dhe ky mur, apo ky zbukurim, dekorim lulesh, është në përputhje me këtë plan urbanistik. Pra i dyshimi me një farë forme, më thjesht për ta qartësuar para opinionit publik, është se është rënuar një mur për të ndërtuar një tjetër? Ky është dyshimi juaj? Dyshimi im, po, është rënuar një mur i cili ka pas për detyrë ta plotësoj, le të themi, në një mënyrë për audiencën detyrimin e dal nga rezoluta e votuar me 30 dhjetor, dhe tani hapi radhës. Unë jam skeptik, pra po thomë, nuk e the me garancë, mirë po të gjitha faktit e thona sot që ndëgjova më tregojnë se prap do të ketë një lloj muri i cili do të quhet vazo lulesh. Zoti Kamberi, opinioni juaj për atë çfarë ndodhi një ditë më parë dhe në fakt për paralajmërimet e tanishme, qëndrimi i zotit ministër ishte se nuk do jetë një vazo e re, a rrezikon të jetë edhe një mur tjetër përsëri dhe të merremi edhe për një 2 muaj me këtë çështje? Muri i cili është rënu dje nga komuna veriore e Mitrovicës, padyshim që ka qenë një objekt ilegal, për cilën ka patë edhe reagime edhe të institucioneve të Republikës Kosovës, dhe besoj që me një maturi të jashtëzakonisht të matën, qeveria e Republikës Kosovës i ka marrë gjitha hapat në këtë drejtim, dhe po thuj se tash edhe opinioni dhe ne jemi të informuar se me atë marrëveshjen të cilën është arrit mes Ministrisë Planifikimit Hapësinor dhe Komunës së Veriut, është pajtuar që ai muri të largohet për shumë arsye. Kur dihet se arsyeja kryesore ka qenë ndërtimi ilegal i tij, i cili ka qenë në kundërshtim, them kështu, edhe me normat ndërkombëtare, e cila ka bë pengesën e qarkullimit lire, që më shumti, them kështu, ka ndikuar në ngritjen të dyshime të lëvizjes së lirë të qytetarëve. Dhe kjo ka qenë një reagim edhe qytetar, mirë po edhe institucioneve të Republikës Kosovës në kohën e duhur, dhe u besoj që me këtë maturitë të cilën e kanë treguar është marrë një vendim i drejtë, dhe ne pas kësaj marrëveshje të cilën besoni se do ketë një mur tjetër? E ka arritë qeveria, në vërtet Ministria e Planifikimit Hapësinor me komunën e Veriut, unë besoj që kjo
ka qenë dhe është tashma në ato konturat e lejushme të planeve urbanistike, cila nuk e pengon thëmë kështu parimet kryesore për cilat zakonisht kur ka të kalimet të tilla Ministria e Planifikimit Hapësinor është kompetent që të ndërhyjë dhe me këtë rast ka ndërhyjë dhe tash kemi një situatë krejtësisht tjetër atë e që po du me besu si gjithë kjo ka qenë në harmoni me gjitha këto plane, mirë po në gjithë këtë ndryshim i cili është bëhe dje dhe projekti i cili do të vazhdojët matutje, unë po besoj dje ka marrë edhe një miratim shumë të kuvendit të komunës Veriut e për gjithë to normal që duhet jetë në harmoni dhe në pajtueshmëri edhe me ligjet e Republikës Kosovës. Si e shihni qëndrimin e zotit Rakish dhe shpjegimin që dha ministri në fakt. Për arsye se qysh dje nisën dyshimet se do ketë një zëvendësim një muri tjetër, a mendoni edhe ju? Në këtë drejtim është një tendencë për të arsyetu veprimin e vetë për shkak atij gabimit të cilën është bë kur është ndërtu muri ilegal ato dhe kjo është një tendencë me arsyetu e thëmë kështu këtë gabim tek serbët dhe në përgjithësi tek pala serbe dhe tash pretendon se gjoja se ato do të ndërtohet një muri tjetër. Mirë po, sipas informatat të cilat na tash i morëm edhe nga ministri i cili besoj që është mas kompetenti për interpretimin e kësaj marrëveshje, shihet se këto janë disa vazë të betonit ku do të vendosen lule e që po besoj që nuk ndikojnë asëse në pengesën e qarkullimit të lirë të qytetarëve, kur dihet se tash dikon me sa kam informata gjërësia e sheshit është dikon rreth 19 metra, ndërsa 9 metra për tyne do tjetë e hapën ku qytetarët do të kenë mundësi të futën në shesh pa nuk është funksioni njëjtë, zoti Kamberi, vazo dhe mur në fakt që ta blokojnë edhe? Të cilën tash është bërë në harmoni me Ministrinë e Planifikimit Hapësinor, është krejtësisht një zgjidhje tjetër edhe cila është në harmoni, thëmë kështu, me ligjet e Republikës Kosovës. Edhe përderisa e gjithë kjo është në harmoni, thëmë, edhe me planet e komunës mirë, po edhe me ligjet e Republikës Kosovës, për neve besoj që është e pranueshme. Pra ju thoni se ikën muret? U rënuan muret? Duhet besoj shumë se ai mur ka ikë dhe nuk do të kthehet më. Zoti Kamberi thotë se në fakt beson që nuk do ketë mur nga vetë edhe qëndrimet e ministrit. Mos harroni se nga disa politikanë është thonë se nuk do të jetë asnjë centimetër mur. Jo 70, jo 80, po asnjë centimetër mur. Tani nuk po del që është ashtu. Mirë po, unë kam edhe një problem tjetër. Nuk mund të themi se është në përputhje me legjislaturën, se nuk di në kund që shkun që duhet me pas, edhe që është në rregull me pas mure me legjislaturën e Kosovës. Ja, mure s'po thot aty po thot vazat, tani më po ndoshta funksionin do e kenë të njëjtë. Këtu është dilema. Si do që tjetë, është edhe një problem tjetër. Muri i parë është ndërtuar ilegalisht. Muri i dytë, që po tentohet të ndërtohet, tash po votohet nga kuvendi dhe nga asamblistët shqiptarë në komunën veriore. Dhe kjo po bëhet me tendencë që mu legalizu edhe nga vetë shqiptarët. Kjo është një problem në veti me sa e kuptojnë. E njëjta ka ndodhë edhe me luginën e diellit në veri, kur kanë fillu të ndërtohen shtëpit, fillimisht kena thonë se është ndërtimet ilegale, dhe pastaj ka marrë mu kjo ministri për detyrë që ta bëj legalizimin e këtyre shtëpive. Tani, prap kjo ministri e ka marrë për detyrë me legalizu një lloj muri i cili deri para 2 ditësh ka qenë ilegal, ndërsa tash ne me vendimet e tona institucionale për legalizojnë muret. Kjo disi po tingëllon shumë këtë se të gjitha dëshirat e Serbisë, ne nuk lejojmë që të jenë ilegale, po vetëm po thoni tregoni se cilat janë dëshirat e juve dhe ne ato do t'i kthejmë në legale me vendimet e institucioneve tona. Kjo për mua shumë problem i madh. Dhe e dyta, mendoj se problemi kryesor ka qenë vetë zgjedhja që ajo rruga kryesore, arteria kryesore e Mitrovicës, e cila e ka lidh Veriun dhe Jugun, të shndrohet në shetitore. Tu thoni është bazamenti i problemit. Po normal. Dhe Mitrovica, e cila gjithmonë është paramendu qysh nga pak krahatisarit si një qytet me 2 komuna, do të thonë një qytet me 2 komuna, është shndruar në një realitet të ri, që thash 2 komuna, 2 qytete, sepse vihet ndërprerja organike e funksionimit një qytetit. Dhe kjo çështja e murit pastaj ka dalë si çështje periferike që mos të diskutohet për shetitore, po të diskutohet për murin dhe mënyrën se si do të zgjidhet ajo të lash. Shembja e murit pastaj të paraqitet si sukses. Kjo është dilema. Zoti Kamberi?
Unë besoj që edhe çështja e murit dhe shumë temat të cilat realisht janë ngrit tash këto kohë të fundit Kosovë janë temat konsideroj të paqëndrueshëm, sepse Kosova ka shumë tema të rëndësishme për cilat ish dashur të merret, mirë po ne dimë dhe po besoj se gjithë kemi këtë informacië. Në Bruksel është arrit një pajtueshmëri si rruga Mbreti Peter të jetë shëtitore. Dhe në momentin që kjo marrëveshje është arrit, domethënë në pajtueshmëri që ky aks të shëndrohet në shëtitore, ne ish dashur me kanë të vetëdijshëm se ato nuk do të ketë qarkullim të avtomjeteve. Dhe tendenca e murit, unë besoj që ka qenë një tendencë e sërve, sikurse me rastin e trenit që Kosovën të largon. Më intereson një pyetje për ju, zoti Kamberi, a pajtoheni për bllokimin e aksit? A pajtoheni në fakt, a mendoni se është ide e mirë? Ju jeni nga Mitrovica, po e dini mirë ato. Në atë kohë ne kemi dhënë vërejtjet tona, sepse ne në atë kohë kemi qenë edhe pjesë thëme komunës e qeverisës lokale dhe kemi pat vërejtjen kryesore, sepse kjo nuk lejohet për arsye se ne kemi menduar se rruga kryesore është në rrugë nacionale dhe komunat nuk kanë drejt të tjetërsojnë këtë aks. Mirë po më vonë është konstatuar sepse këto janë rrugë lokale dhe këto janë në menaxhimin ose në kompetencët e komunave. Dhe në këtë rast ne kemi të bëjmë me një territor i cili takon komunës veriore të Mitrovicës dhe kjo është në kompetencat tani të komunës atje që të vendosin se aja do tjetë shëtitore apo do tjetë rrugë. Mira, i ka shërbyer qarkullimit lirë qytetarëve, për arsye se ne vazhdimisht kemi komunikuar si të rivitalizohet ura Ibrit në mënyrë që të ketë komunikim ndërmjet Veriut dhe Jugut, ndërton urat, mos ndërton mure. Normal që kjo ka qenë aksi kryesor dhe normal që kjo ka qenë jo shumë e këndshme kur është shndruar në shëtitore, mirë po kjo nuk e kish pengu dhe nuk e pengon qarkullimin e lirë të qytetarëve, sepse kemi edhe rrugë tjera alternative të cilat tash janë edhe rrugat që shkon në drejtim të lagjës së Bosnjakëve edhe rrugat në drejtim të tre rrugaqeve, mirë po edhe aksi tjetër i cili shkon në drejtim të spitaleve. Domethënë ka edhe alternativa tjera të lëvizjes së lirë, mirë po ky ka qenë një vendim të cilën e ka marrë komuna veriore që Ajax të shndrohet në shëtitore dhe tash na po flasëm ose po bisedojmë për një projekt i cili janë detajet të kësaj shëtitore për cilën fundit është në kompetencën e komunës që të vendoset se si do duket. Zoti Kamberi, do duhet ta hap debatin pak. Ka ditur kryeministri Mustafa t'i qaset Veriut, t'i qaset komunikimit me palën, po e quaj kështu me shumicë që është në veri dërmuese sërbe gjatë kalimit kohës, qoftë me problemet e fundit murit, treni dhe gjithë shka tjetër, luginën e diellit e përmendi zoti Mujka. Ka ditur t'i qaset, ka arritur me sukses në fakt që t'i qaset, e dim që është problematike? Problemi pjesës veriore nuk është problem i 2-3 vjetë, mirë po është një problem i në këto 2-3 vjetë e kam fjallë. I grumbulluar prej 89-ës e kënej. Mirë po, unë po besoj që edhe kjo qeveri dhe qeveri tjera kanë bo hapa të cilët kanë qenë pozitiv në drejtim të integrimit të pjesës veriore. Edhe pse pjesa veriore gjithher ka qenë një problem në përgjësi, mirë po unë konsideroj që nga viti 2013 dhe kënena atu kemi një situatë shumë ma të mirë se e kemi pa deri atër, sepse në zgjedhjet e 2013-ës ne kemi të zgjedhur strukturat komunale të përfshirë të komunës Veriorit, Mitrovicës, Veçanit, Leposavicit dhe Zubin Potoko, të cilat janë në pajtueshmëri ose janë në harmoni me ligjet e Republikës Kosovës. Dhe atje kemi struktura lokale të cilat janë legale dhe të cilat funksionojnë sipas ligjeve dhe kushtetutës të Republikës Kosovës. Dhe gjithherë insistimi edhe i kësaj qeverie, edhe i zotit Mustafa, mirë për edhe i qeverive të kalume, ka qenë që ne të krijojmë kushte, pikës pari atje që qytetarët të njën vetën të lirë dhe kështu në përmjet të më këtyre kontakteve dhe projekteve konkrete që tentojnë... E thoni, zoti Mustafa ka bërë maksimumin që ka mund të ta bëjë. Zoti Mustafa, unë po besoj që ka bërë përpjekje dhe është duke bërë përpjekje në vazhdimsi që atje të kemi një integrim plot të qytetit dhe dveriut në përgjësi ku qytetarët të kenë lëvizjen e lirë. Zoti Mujka, qëndrimi juaj mbi qasjen e shefit ekzekutiv në raport me Verën? Ja, në mas pari nuk muna mu pajtu me një fakt se ne tash kemi atje struktura legjitime, mirë pa ato struktura legjitime, edhe kryetari Rakic, edhe Zavendës kryeministri, edhe ministrat, janë po të njëjtit ministrat të cilët shkojnë në veri dhe të cilët brahorasin se Kosova është Serbi, dhe do me thonë më shumë i betohen
i betohen kryeministrit të Serbisë se sa që punojnë për Kosovën. Unë mendoj se në vitin 2013-2014 ne vetëm i kemi legalizuar strukturat paralele dhe thjesht i kena legjitimu dhe ju kena dhonë një akses të lirë në institucionet tona. Edhe në storjet e juve, dje dhe sot, po edhe nga vetë bisedimet me qytetarë ju mund të dëgjoni nga ta se nuk kanë qenë të kënaqur me murin, se askush nuk i ka pyetur as për asociacion apo zajednicën dhe mendoj se prej fillimit të bisedimeve kjo gjë ka shku në mbrapsht, sepse së pari është desh të hapët debati, diskutimi i brendshëm me serbët lokal, për të biseduar për temat lokale dhe asesi për këto tema të diskutohet në Bruxelles. Mira, a ka mundur të bëj kryeministri ndryshe, të veproj ndryshe në raport me për shuaj kështu kryeministri, duke nënkuptuar qeveria. Ka mundur të veproj ndryshe në qasjen, në raport me integrimin me venur, është problemi kryeministri, është problemi një realiteti objektiv që ekziston atje, zoti Mujka. Kushtrim kryeministri gjatë kohës Vlanit ka premtuar se nëse ai do të merë mandatin e kryeministrit, do të bëj një, le të themi, një ridrejtim të bisedimeve të këtij dialogut me Serbinë. Kryeministri ka deklaruar se s'është interesuar fare për të udhëhequr dialogun. Ka pasur deklarata të tilla. Ata ka qenë i bindur që nuk është në rregull, që bisedimet dhe atë nuk kanë qenë rregull dhe është zotuar se nëse ai do të jetë në krye të qeverisjes, do të ketë një ndryshim të qasjes. Pa një ndryshim i qasjes, fatkeqësisht nuk ka ndodhur. Nuk ka ndodhur. Marrëveshja dhe plani konkret shikues nderuar, ju rikujtoj se do keni mundësi ta ndiqni në edicionin qendror të lajmeve të orës 20. Në fakt gjithçka rreth detajeve se çfarë është arritur dje dhe si do të funksionojë më tutje, do e marrim vesh nëpërmjet kronikave të përgatitura nga desku informativ. Zoti Kamberi, si përgjigjeni zoti Mujka kur thotë se nuk ka pasur ndryshim qasje? Unë besoj që fundit veprimet institucionale dhe veprimet e një shtetit nuk duhen në ardhjen e një qeverisje tjetër të shkputën dhe të fillon gjithçka për aty. Unë besoj që vendimet e rëndësishme të shtetit janë vendime të cilat shkojnë në kontinuitet dhe këto vendime dhe këto vazhdime edhe të negociatave dhe bashkëpunimet më tutje, këto kanë qenë projekcione shumë të mëhershme të cilat kanë qenë dhe janë të ndihmuar edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe BE-ja dhe normal që edhe Republika Kosovës, këtë rasht edhe qeveria e Republikës Kosovës është shumë interesuar që këtë bashkëpunim me institucionet ndërkombëtare, me BE-n, me Amerikën, të vazhdon matutje dhe ne jemi shumë të bindur se gjithë këto duhen të arritet nëpërmjet një dialogu dhe për tema të rëndësishme, siç është çështja e shumë probleme të cilat ne i kemi trashëguar, normal që kërkojnë një qasje dhe një bashkëpunim. Thëmë dhe një mbështetje gjithë këtyre institucione, mirë po edhe në raport me verion në konsideroj që ka hapa pozitiv në këtë drejtim dhe ne gjithë duhet t'ju gëzohem në këtyre veprime. Ne patim rastin edhe me çështjen e thëmë kështu të provokimeve që janë pothuajse provokime të vazhdueshme dhe për neve nuk janë gjëna të reja këto të cilat në vazhdimsi i bën Serbia, edhe me çështjen e trenit, edhe çështjen e murit, mirë po në konsideroj se qeveria e Kosovës ka kallëzu maturi dhe ka tregu se vendimet shteti merr me kokë të ftohën dhe nuk ka nevojë që ne të ngrisim tensione brenda kur dihet se fundit ne jemi gjithë dëshmitar se një situata politike në veri dallon shumë në raport me situatën me pjesën tjetër të Kosovës. të Kosovës. Me që jemi në mbyllje të këtij debati, me që morëm opinionet kryesore, t'ju pyes fakt ju keni qenë më herët në kryetar i komunës së Mitrovicës së Jugut, tani më është zoti Mujka në pozitën tuaj, si është ndjenja të ballavaçoheni në fakt në debat. Shkurtimisht, zoti Kamberi. Me qenë se ne kemi pikpamje të ndryshme, ndoshta në raport edhe me qasjen në qeverisje lokale, mirë po edhe për temat të cilat realisht ne mund t'i trajtojmë. Ne kemi dhënë kontributin tonë si lidhje demokratike gjatë këtij mandati qeverisë, për atë sa kohë na kemi qeverisë ato, mirë po për
shumë arsye të cilat i din edhe opinioni i Mitrovicës, në veçanti për këto lëvizjet e vitit 2016, ku ne kemi pas shumë mos pajtime në raport me qeverisën lokale me zotin Batiri, dhe ne kemi marrë një vendim që mos tjesë ose të tërhiqëm nga ky koalicion me zotin Batiri, sepse ne kemi konsideru si zëri dhe qasja lidhjes demokratike nuk përmerë drejtimin e duon, kur dje se... Po qartë, e keni lënë vendin në duart sigurta të zotit Mujka? Kjo ka qenë vendim të cilën fundit e ka marrë lëvizja vetëvendosje që bëhet pjesë e qeverisës lokale dhe fundit neve nuk na pengon. Ju dëni opozitë? Ne tash jemi në rolin e partisë opozitare dhe ne edhe atëherë kemi thënë dhe sot pozitona. Çdo herë kur Komuna Mitrovicës ka nevojë në kuvend ato ku lidhja demokratike e ka mundësinë që të kontribon, ne gjithherë kemi dhënë kontributin tonë për temat të cilat janë në interes qytetarit, po besoj që edhe këto dy seancat e fundit lidhja demokratike ka dëshmuar se kur është mbytje interesi qytetarit dhe temat të cilat lidhen me interesin e qytetarit, ne do ta dhëmë kontributin tonë. Ne së fundi kemi patë edhe një vendim të rëndësishëm në komunën e Mitrovicës për cilën ka qenë një kontribut i jashtëzakonisht i madh i joni sa kemi qenë qeverisje për marrjen e një kredi prej dikun 11 milion pakthim dhe lidhja demokratike e ka aprovu dhe ka mbështet komunën në këtë drejtim. Qoftë si opozitë. Zoti Mujka, në aspektin e pasoni zotin Kamberi? Po, tash normal edhe ardhja jonë në ekzekutiv ka qenë si pasoj e mosknacive të partnerve të koalicion. Një realiteti tri politik, po? Po, një realiteti tri politik dhe ne kemi qenë të gatshëm tash t'i marrim ato përgjithësi. Mirë po, ma merr mendja se raportet cilat i kena pas më përpara, ne do t'i tentojmë t'i ruajmë, edhe ato kanë qenë gjithmonë korrekte politike, edhe pse normal i takojna dy subjekteve me vizion krejtësisht të ndryshëm, normal, dhe edhe detyra jonë është tash gjatë kohës qeverisje sonë, sa më shumë t'i zbatojmë ato pjesë projektit, konceptit lëvizjes vetëvendosje, e cila normal është anon më shumë nga e majta, për dallim nga LDK-ja, cila është tradicionalisht një parti e djathtë. Dhe Mujka, zoti Kamberi, faleminderit shumë që ishit me mua në studion e Infomagazinës. Do shohim më tutje nëse do kem nevojë t'ju ftoj edhe një herë nëse do ketë ndonjë mur tjetër pjesën veriore të Mitrovicës, për cilën gjithë ne insistojmë që është një qytet dhe pak që mos shndrohet në dy qytete. Unë veç për fund edhe një herë dua ta potencoj, shpresoj të mos jetë të mur, edhe pse nuk është në domenin e komunës jugore, mirë po fuqimisht jemi kundër murit tjetër, edhe si subjekt të lëvizjeve të vendosje, po edhe këtë thëmë edhe në cilësinë e nënkryetarit komunës Mitrovicës, sepse për këtë e ka marrë mbështetjen edhe nga kryetari komunës Agim Batiri. Absolutisht, pjesa më e madhe është kundër mureve, pjesa më e madhe e Kosovës, pas një diskutim spote publicitare, rikthehemi pas pak me informacione tjera. Rikthehemi drejt për drejt në studion e Infomagazinës, vjojmë tutje me lajmet të tjera. Para 18 vjetëve, më 6 shkurt vitit 1999, ka nisur punimet konferenca ndërkombëtare për Kosovën, njohur ndryshe si konferenca e Rambouillet's, ky takim i cili u mbajt në afërsitë Parisit, Francës, synoi zgjidhjen e krizës në Kosovë. Iniciues të konferencës që zgjati deri më 23 shkurt ishte grupi i kontaktit, ndërsa ndërmjetës ishin Christopher Hill nga SBA-ja, diplomati rus Boris Majorski dhe Wolfgang Petric nga Bashkimi Evropian. Delegacioni i Kosovës në Parim kishte pranuar propozim marrëveshjen për zgjidhjen e krizës në Kosovë, cilën e kishte propozuar grupi i kontaktit për jo dhe pala sërbe. Edhe rrethi i dytë i bisedimeve që filloi më 15 mars në Paris përfundoi pa sukses. As tentimi i fundit më 22 mars i vitit 1999 i dërguarit special të SBA-s Richard Holbrooke nuk ishte i suksesshëm, ai nuk doli të bind presidentin atëhershëm Slobodan Milošević që të pranoi marrëveshjen për Kosovën dhe vendosjen e trupave ndërkombëtare. Kjo bëri që më 24 mars të vitit 1999 NATO të filloi bombardimet e trupave ushtarake dhe paramilitare të Serbisë. Bombardime këto që përfunduan në qershor me nënshkrimin e marrëveshjes tekniko-ushtarake të Kumanovës. E presidenti i vendit, Hashim Thaçi, i cili dikur i printe delegacionit në Rambouillet, ka njoftuar me anë të një postimi në llogarinë e tij në Facebook se pas nënshkrimit të ligjit për investime strategjike
ka vizituar sot Brezovicën ku edhe ka skijuar. Ai ka shtuar se të hënën kaloi një ditë bukur në Brezovicë, cilin ai e quajti Margaritarin e Ballkanit. Presidenti tha që po ashtu zhvilloi takim punë edhe me stafin e qendrës së skimit, ku shpreh përkushtuar për cilë investime në mënyrë që qendra e skimit bëhet atraktive për këtë pjesë të Evropës. Në vazhdim flasim për shëndetësi, sot është në fakt dita kur është shënuar si dita ndërkombëtare kundër kancerit nëpërmjet një debati ku morën pjesë përfaqësues e institucioneve dhe njohëse ekspertë të tjerë, u shpalosën edhe problemet kryesore ose edhe dhënat se ku qëndrojnë kosovarët me këtë sëmundje shumë të rëndë. Ndjekim detajin në vazhdim. Të shtunën ishte dita botërore kundër kancerit, por njerëzit kyç të shëndetësisë kosovare u mblodhen të hënën për të diskutuar për këtë sëmundje. Ministri i shëndetësisë Imet Rahmani tha se sëmundjet malinje po sfidojnë sistemet shëndetësore në mbarë botën. E në vendin tonë vetëm në vitin që lan pas janë shënuar 1240 raste të reja. Shtimi i numrit rasteve të reja, edhe pse merret me mjaft seriozitet dhe shqetësim, krahasuar me rastet në vende tjera, është i menaxhueshëm. Kemi arritur që të krijojmë mundësi diagnostifikimi dhe mjekimi në nivele të kënaqshme. Kemi një staf profesional që po bëhet shembull i përkushtimit. Ai shtoi se angazhimi i tij maksimal është që të prekurve nga kjo sëmundje të mos ju mungojnë medikamentet. Viteve të fundit, përkundër vështirësive buxhetore, por përmbushin nevojat pothuajse në tërësi me bana dhe citostatik. Ndërkaq përfaqësuesja e zyrës së kryeministrit çmoi lart punën e profesionistëve në luftën kundër kancerit. Zyrja e kryeministrit gjithmonë do t'i përkrah iniciativat e tilla miradashëse që kontribojnë në vetëdijsimin e popullatës e gjithashtu i fuqizojnë edhe aktorët profesionistë shëndetësor në luftimin dhe mirëqenien e sëmundjes dhe mirëqenies së popullatës. Këtu u prezentuan edhe gjetjet e Institutit për Hulumtimet e Kancerit në Gjenev lidhur me shtimin e rasteve, faktorët dhe llojet më të shpeshta të kancerit. Konsiderohet në nivel global se rastet e reja me kancer për vit janë 14 milion sot. Profesionistët shëndetësor thanë se nga 8 milion njerëz që vdesin nga kanceri në vit, 85% prej tyre janë duhanpirës që po konsiderohet si shkaktari më i madh i kësaj sëmundjeje. Për shkak të akumulimit të mutacioneve. Në Rumani po vazhdojnë protestat masovike kundër ekzekutivit, ndonë se ata janë tërhequr nga shkuarja po e shuaj kështu ose aprovimi i nenit për të falur zyrtarët e korruptuar. Më shumë se 500.000 vetë kanë qëndruar në sheshin e Bukureshtit. Dhe me këtë kronikë në përmbyll edicionin e sotëm të Infomagazines, duke joftuar që ndroni edhe më tutje me programin e KlanKosovës, ne takojmë nesër. Dolën sërish në rrugë. Edhe pse qeveria rumune anulloi ligjin me anë të së cilit shfaqson të zyrtarët nga akuzat për korrupsion dhe abuzim me detyrën, protestat nuk po ndalen në këtë vend. Mbrëmjen e së dielës Bukureshti u mbush prap me njerëz. Bile, mediat raportojnë se numri kësaj here ishte edhe më i madh se ditëve të kaluara. Me dritat e celularve, flamoj rumon protestuan shesheve të kryeqytetit të vendit rreth gjysmë milioni njerëz. Tani rumunët nuk besojnë se qeveria e drejtuar nga kryeministri Sorin Grindeanu do ta mbajë premtimin për anullimin e ligjit. Kjo pas janë rreth 100 deputet që janë duke u hetuar për korrupsion në vend. Mediat ndërkombëtare këtë protest po e konsiderojnë si një nga më të mëdhat në historinë e Rumanisë që nga viti 1989, kur regjimi komunist i Nikola Ceaușescut u rrëzua nga pushteti nga një revolucion i përgjakshëm.